Rrugës i trishtuar. Dikush po hec, një i dashuruar dhe fare vetëm dashurin që kishte. Ajde, unë si Pavarotti e. Edhe. Ku pe merr këtë vullnet be me knu, seriozisht e kam. Po ma mirë me këndu se me qajt. Po ti këndon, po unë në depresion jam anaj. Qa kije kështu? Depresion jam. A të ka ardhë shtrejt fatura e rrymës, a çka? A strujës? Qysh i mon mend, qysh i mon mend, te faktura, te drita, te qiri, gjithë e ke pas një farë më të pun, pun, natë e dit, që të shohim pak kësë dritë. Ah, jo, tjetër Naim ka qenë që ka thonë. Po aj Naim, ti Naim, dy Naima me një emën, as njoni s'keni zemër. Kush? Ti si mu si platuri, ti ke thonë, krye fakultetin, krye fakultetin, hajde tash e ka kry, qa ki me bo, s'ki qa me thonë pishtatorit. Vazhdon me studiu me punu tjetër. O, Naim, jam depresion, o Naim. Po qa ki mërë kështu, qa ki? Sezona e detit, o Naim. Po shumë mirë shyqyr o Zot që erdhë. Po ti për ty po se ti milioner, ti knaqesh, i këshy lojmë të Ukrajinës vetëm mu. Unë të më shku me bija. Po boll mirë. Bijat kojshin. Që kojshin? Jo. A nuk keshin, a? Bijat keshin. Ha. E unë e kojshin. A ti kështë ha, po, po, pse? Do të mi qu n'deti. Ani? Ato shkrien akullore me hongër. Mirë boll. Knoqen atje, me bu mi smingu, a din që më thëjnë? Ha. He, vllati pengon nusën tonde. Po pengon? Po nuk e din që s'kam as nuse. A s'ki as nuse? Po dhe se ti ka marrë, po thëjnë mend nusja. Oh. S'kam as nuse. Ti me pos nuse s'ki as men. As njëmën. As mend, as nuse s'i kam. Edhe? Edhe kur gjë, do të mi qu n'deti, po interesant i kam do bija. Edhe si ti qenë deti. A beson a jem dëgjush magnet janë bre, si të hinë hotel. Për senet mira. A, për të mira, gjithë. Hin bijat e mija në hotel. Tap, vinë mi të skujat rap. Ha. Edhe kanë ku mi hongër bijat e mija krave. Oh. Psa po ushtrojna? Jo, vetë jenë të lindë, me që ashtu oshtin e kanë zonë. A oshtin zonë, a, mirë. Na jemi po, mi kosë në si duqe. Ti vërë, ti vërë, va, di që duqe mi a kosë krojnë. Edhe beson a jem janë nisi më kru me njëherë. Vlo, a përshkën me na bleni krem kundër krurjes. Duke me shkuna, 221 me një anisë ta shkollëve të poshtë. Prrë, kush ka imbarnatore të ajo? Mirdita, a keni krem për kundër krurjes? Ha. Po, kemi, kemi. Sa kushton? 1200 lek. Oh. Me euro sa i bjen? 10 euro. 10 euro? Oh! Në rekfer se bijat najtë. Hina në dhumë, motra, vlla, na ke pru kremën? Jo, motra, tash, ma llogari kom ju kru. Edhe i marri kru, klak, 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 klak. Dolëm plazh me tu. Ha. Kur dalëm plazh, e një një farzoni. Ha. Petulla katuni me tik truri. Petulla katuni me tik truri. Oh. U lipishin bijat. O vlla. O vlla, na blen do petla. Qysh mëre petla në plazh, ku shkojnë plazha dhe petlat nuk shkojnë kërkana im të mënë në uje. Ushqime deti. Ushqime deti, kalamari. U desh një ble petla.